Në fillim dërgoj ministrat, por kur përmbytjet në Shkodër të razuan politikën, Edi Rama të martën doli vetë në teren. Ndërsa kundërshtari Sali Berisha e akuzoi si përgjegjës për përmbytjet nga shkarkimet e hidrocentraleve dhe në media u shfaqën pamje të ngjashme me ato të 12 viteve më parë, Edi Rama flet për një bilanc tjetër. Është një situatë, domthonë, pa imagjinueshme, s'ka krahasim. 14.000 hektarë, dhjetor 2010, edhe sot 1.300 hektarë, grumi i shtëpijave dhe i banesave 2.800-2.010. Sot nuk kemi asnjë banesë dhe asnjë shtëpi të duar nga ujë, asnjë oborë. Kryebashkiaku i Shkodrës foli të hënën për mungesë bashkëpunimi me qeverinë, por edhe Edi Rama u ankua për një fakt të tillë, duke bërë përgjegjës pushtetin vendor. Mos harojmë që në rast se në gjithë zonat e tjera ne kemi një ndryshim komplet të sjelljes së sistemeve të kanalizimeve, të pullimit e tjerë e tjerë, këtu është bërë çfarë është bërë nga strukturat qendrore, ndërkohë që në strukturat në nivel strukturë vendore në fund drejtën kemi pasur gjithmonë problem. Aty ku ka pasur bashkëpunim mes institucioneve, nuk ka pasur dëme nga moti i keq, si shembull Rama Sjelldursin. Reshjet e dendura të shirave ditët e fundit shkaktuan probleme në disa qarqe të vendit, por më problematike situata ishte në Shkodër dhe Lezhë. Përgjegjës për përmbytjet, opozita bën qeverinë.